Cila është historie panjohure shqiptarve, po e para ardhësve tyre? Pse janë fshehur sakrificat dhe kontributet e tyre në krimin e kulturës dhe qytetërimit evropian? Dhe për te i ti, cilat janë të vërteta tronditse që ju si keni dëgjuar? 10.000 vjet para erës re, pelazgët stërgjyshritan e kishin krijuar identitetin e tyre. Ata kishin zotat që u kushtoheshin, me Zeusin kryezot. Infokultur ka publikuar informacione interesante, ti referohemi disa çaste dhe pastaj të vazhdoj me atë çfarë na afrojnë arkivat. Doktor Aleksandre Lambert, historian, është autori disa librave dhe artikujve në fushën e relacioneve ndërkombëtare, të filozofisë politike, të politikës sigurisë dhe lidhjeve civile ushtarake. Sipas tij, në mesjetë shqiptarët i kanë dhënë udhëheqjes botës, udhëheqjes laik ose fetar dhe personalitete kulturore që i kalojnë kufit e Evropës. Disa pap kanë qenë shqiptarë, për shembull Klementi 11, një dalluar i prej tyre, por shqiptarët kanë qenë në krye të feve me rëndësi botërore, si në krye të fesë ortodokse, ashtu edhe të asaj muslimane. Në histori gjejmë udhëheqjes të shquar shqiptarë në shumë vende të Evropës, madje edhe prej atyre që nga ndonjëherë kanë përcaktuar fatin e shumë betejave historike, për shembull në vitin 1515, që mërkurbua me kalorësinë lehtë të Venedikut e përbëre gjitha nga shqiptarë, përcaktoi fitoren e betejës së Marinjanit, që historia e mëroi betejë e gjigantëve dhe jo Francesku i pari Francës 19 vjeç, që ato dy ditë betejë mësoi se si luftohet. Shqiptarët i kanë dhënë shumë kryeministra dhe general të shquar perandorisë osmane, vetëm familja Kypreli dha 5 kryeministra. Shqiptarët i kanë dhënë shumë heronj të pavarësisë Greqisë, prej cilve po përmend Konduriotin, Marko Boçarin, Kanaris, Kolokotroni, Karaiskakis, Bubulina, të cilë ishin në udhëheqje në revolucionit grek, prej cilve edhe disa kryeministra të shtetit të ri të pavarur. Rumania gjithashtu ka pasur një familje princërore me origjinë shqiptare, Aleksandër dhe Vladimir Gjika, si dhe princesha Eleonora e njohur me emrin Dora Distria. Francesco Crispi, shok i Garibaldit, Cavourit e Mancinit, që ka qenë një kryeministri i madh i Italisë, ishte me origjinë shqiptare. Piktor si Carpacci, Albani e tjerë, humanisti Leonik Tome, profesori Kopernikut dhe shumë personalitete shqiptare, janë dëruar nga historia e Italisë. Muhammed Aliu, reformatori i Egjiptit modern, që historia franceze ka quajtur Napoleoni i lindjes afër, ishte shqiptare që themeloi dinastinë mbretërore të Egjiptit, që mbretëroi gati 150 vjet. Arkitekti i Taj Mahalit në Agrat i Indis, kryevepra e arkitekturës islamike, ishte vepër një shqiptari, ashtu sikurse edhe xhamia blu e shumë xhami të rëndësishme të Stambollit. Dhe më në fund heroi kombëtar i shqiptarëve Gjergj Kastrioti Skënderbeu, një shembull gati universal i luftarit të lirisë, i nderuar në botën mbarë me përmendore jo vetëm në Tiranë, Prishtinë e Shkup, por në Rom, Bruksel, Gjenev, Detroit, Buenos Aires dhe në shumë vende tjera. Lambert ka vizituar Shqipërinë dhe ka filluar të njohë çështjen shqiptare që në rinin e tij, me kërkimet e bëra në arkivin e lidhjes kombeve në Gjenev, ku njohu mirë edhe çështjen çame. Ai këmbgul se nuk është e rastit që shqiptarët në asnjë moment historisë nuk njihen si kombë që kanë sulmuar kombet e tjerë, dhe se shumë shqiptarë kanë shkëlqyer duke drejtuar perandori apo shtetet tjera. Le të vazhdojmë me dy albanologë të shquar, Zef Crispi dhe Spiro Konda. Ata në e thonë në veprat e tyre, lavdin stërgjyshore të mohuar nga fqinjit dhe fuqit e mëdha. Hidhe një sy për te i detit. Banorët më të vjetrët Italisë janë pelazgët dhe më pas etruskët. Edhe tani mund të vizitoni varezat etruske në një zonë të ruajtur në Itali. Ata jo vetëm i kanë dhënë emrin Italisë, por themeluan Romën dhe qytete tjera. Qytetërimi i tyre i dikurshëm ka qenë djepi ku lindi dhe u zhvillua kultura romako-latine. Crispi ka qenë profesor i gjuhës shqipe dhe greke në Universitetin e Palermos në fillim të vitit 1800. Gjatë studimit të Iliadës, Homerit dhe veprave tjera të antikitetit, Crispi gjetin të mjaft fjalë dhe shprehje të gjuhës lashtë pelazge, të cilat kanë kuptimin e plot në gjuhën e sotshme shqipe. Njohurit e tij në këtë fushë përmblodhin librin Shqipja nëna e gjuhëve dhe botojnë Palermo në vitin 1831. Vepër me rëndësi të madhe për gjuhën shqipe dhe kulturën evropiane. Nga kjo Crispi arritin përfundimin se gjuha shqipe rrjedh nga gjuha lashtë pelazge dhe shqiptarët rrjedhin prej tyre.
Të njëjtën gjë ka vërtetuar edhe Spiro Konda. Fatkeqësisht, rezultatet studimore të këtyre mendimtarëve janë braktisur në vendin e tyre më nga fodulloku dhe prapametja e gjuhtarëve shqiptar. Dodona është faltoria me lasht pelazge besimit pagan në përgjithsi dhe ngritur përnder Zeusit në verit e pirit. Ajo është themeluar gjatë mijë vjeçarit të tretë para erës së re dhe ka luajtur rol të madh në jetën shpirtërore të pelazgëve. Edhe xhubleta ruan simbolet e lashta, ndërkohë që Shqiponia ka qenë një nga simbolet akoma më të lashta pelazge, prandaj quhet Perëndesha Shqiponjë. Simbolet e besimit pelazgo ilir vazhdojnë të përdoren mbi varret e shqiptarëve të krishterë dhe musliman. Në pllakat e këtyre varreve, në Kërçovë dhe Tetovë të Maqedonisë, përveç kryqit dhe hënës që janë simbolet lashta pelazge, por që janë pranuar edhe si simbolet të krishtera dhe muslimane, ndeshen edhe simbolet tjera të lashta, si dielli, gjarpri me dy koka. Kjo tregon vazhdimsinë e lidhjes midis pelazgëve të lashtë që kalon më pas tek ilirët, arbrit dhe të shqiptarët e sotshëm. Sipas historianëve, shumë shqiptarë kanë lënë emrin e tyre në fusha ndryshme të shkencave në shtetet ndryshme të botës. Ajo që ndodhi me Shqipërinë me lënien e saj në bllokun e lindjes ishte një llogari e bërë nga aleatët që fituan luftën. Po pse ky qëndrim armiqësor ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve? Kur shqiptarët kanë kontribuuar kaq shumë për qytetërimin e njerëzimit, pse pak njerëz në botë janë të ndërgjegjshëm për këtë? Përkundrazi, shumë mas nuk kanë dashur të pranojnë këtë realitet. Duhet të thënë se një gjë e tillë shpjegohet edhe nga izolimi relativ, jo pa qëllim i shqiptarëve, nga komuniteti ndërkombëtar, dhe në mënyrë të veçantë nga evropian, që nga Kongresi i Berlinit i vitit 1878. Në të vërtetë, pas sëmundjes turqëve në luftën ruso-turke, shtypi ndërkombëtar filloi punën për të injoruar shqiptarët duke i ndërruar emrin nga dishullit dikurshëm të Ilirisë të banuar që nga kohët parahistorike dhe deri në ditët e sotshme nga ilirianët, shqiptarë. Ate pagzuan me emrin e ri që ka edhe sot, gardishulli i Balkanit, vetëm duke u nisur nga vargu i maleve Balkan. Përse ju vërsulën shqiptarëve? Pjesa më e madhe e diplomacisë konservatore evropiane ka përdorur termin pejorativ turq për t'i cilësuar si turq të gjitha komunitetet muslimane në Balkan, edhe pse shumica prej tyre nuk janë as pak turq. Evropa ka mbështetur dhe ka zmadhuar tokat e Greqisë, të Serbisë dhe të Malicë në kurrizë të shqiptarëve. Asnjëra nga fuqit e mëdha evropiane nuk e ka mbështetur çështjen tonë, domethënë çështjen shqiptare. Atëherë kur shqiptarët krijuan lidhjen në Prizrenit për të mbrojtur çështjen e tyre drejt kundër veprimeve të Kongresit të Berlinit, ata u lanë në Balt nga të gjithë. Britania e Madhe e braktisi Alipashtepelenën, aleatin e dy dekadave, në momentin e tij më të vështirë, sepse përballë një Rusie ndritjes dëshironte shpërbërjen e perandorisë osmane. Në përfundim të luftës dytë botërore, përsëri Britania ngulte këmbë qeveriun e Pirit ta merrte Greqia. Franca gjithashtu ka mbajtur një qendrim armiqësor, duke përkrahur ortodoksinë slavo-greke. Në bisedimet për ndarjen e zonave të influencës me Stalinit dhe aleatëve, amerikanët smorën pjesë fare. Ndoshta interesat e tyre i përfaqësonte Churchilli. Dhe Shqipërinë ja lanë në ndikimin rus, si një mall pa zot. Atëherë, cilët janë miqtanë? Dhe ku duhet besojmë? Sigurisht që Shqipërinë duhet ta shtojnë vetëm shqiptarët. Faleminderit.